vedem producătorii, bro. Mai ron se fluvi, hai da-te, venia zemea.
fie viață mea de jumii, eu cam lui mea de preicăs. Bine fie de spună mea de jumii, eu ca lui mea de preicăs. Culme rin garși, garși, unde tu cam rontași, borde, bucurie, nu Come on.
Eu acum avem și a mine cuce. Educă-și pe bucurii. Amania s-a mancuza bulbuce, asma fali și mine zi. Amania s-a mancuza bulbuce, asma fali și mine zi. Boşe bucur, kjori mia. Hajde, opa! I përshëndesin gjithve, sidomos një moshë është ma vjetër, shalë është konë një fleshni e marë, vetëm me gzime, me shëndet plot, urime. Moshe bukur, kjo rinia, ah, gjo më të mirë bo, ta se ka. Mirë poja që jem kreçnia, e kem përgje për me la. Mirë poja që jem kreçnia, e kem përgje për me la. Lullem lule lal, kuj fluturue, o tuj bo qef tuj, po tashni. Jo bi kurse ka me ndue, se djene mra pa një pleçni. Jo bi kurse ka me ndue, se djene mra pa një pleçni. Nuk e ti
plaket kur don vet fërfëlloj fëlloza nuje fërfëlloj fëlloza nuje fëlloza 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 e bukur o dir prej ujit mos dashkure dir prej ujit mos dashkure fëlloza fëlloza e fëlloza e bukur o ti be kum ti nuk të gaz vesh për floke të për gaz të dhe shof aje e zesh aje ambel por si pjesh
qina të tjetër me sharë kje po pra. Zemrër ma t'i shke pra. Yeah.
janë të mira së me s'ka Kush ka vajza botën ka Janë për motë dhe vëlla Janë për nëne dhe baba Janë për nëne dhe baba oh, Janë shërbet për baklava Janë shërbet për baklava Kur janë fryti të shuni Janë të mira së me s'ka Kush ka vajza botën ka Janë për motë dhe vrela Janë për nënë dhe baba Janë për nënë dhe baba O oh, janë Shërbet për baklava Janë shërbet për baklava Ma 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 e buka për muje Kur mi fare buste tuja I kesh me do këto quna Quna ti ka kabinati Buste buka që mi fari Tani që të vëratime Ska kush në dhe të mandari Keq me ndur këto quna Quna ti ka kapinati Poste tua që mi fali Tani që të bëratime Ska ku zemën të manda We'll be right back.
Oj dashia jeme aje qan, aje qan, aje qan. A e di mali sa me ka mar, sa ka mar malin ka mar. Oh, ku je dashia jeme, se i sjell vujtje kësa i zeme. Ska nal me ti patjen ku a kalta pe taku. Lej, lej, lele, lele. O lodhëmën dhe ju gjusë ndëruar u kënoa që të ukesh për mesajë e gjusë si të lezën lesi ju në kallë edhe motrat u kallën edhe gratë edhe burat edhe bëgjanakat edhe Evropa u kallë krejt më të vërtet të i këdhe sonë të dhe gjusë të falinë janë ka në dëgjojnë dhe janë disponu dhe gjusë që ka shkujnë këtu janë që në konë muna më thonë për mi 34 herë, ma shumë ku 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 ku. Po, a? Gjysa që më bëjshu. Bërë një unë një dhe lërë dhe... Tha... Tha lumë ata tha që i morin tikin me nejdojshim. I thash, ka për marë martohu dhe jërë, tha që ish marë thash, a me bo me grumë, tha 30 vjetë stash martes, tha shumë amicita, tha që të bërë edhe... Kështu për qef një dojshim, ati? Tha se bojnë dojshim a pizë dyti. Jo, a? Dhe gjusë ndërruar, une me të vërtetë sonë të imjetë pa tekst, mendoj që ka qenë një natë që do të mbatë në mend, edhe ne kalu më bukër, edhe ju kini kalu bukër, une falendroj tikin nga zemra, edhe juroj sukses në karjerën e ti si vokala, si kanktor, me që unë e di që tiki totalisht, plotësisht në plotë kuptimin e fjales është muzicent mes edhe di me ekzekutu instrumente tik përveç klajnetit aj sintit me gitarë, sintit, po dishka gjezit, pa, po, edhe djali dishka vijus dikur djali në kom violinist po, a djali ka rakëtu në cete e violinist po sonte me kalzu dhejte nuk e morra që so nuk në i mirë edhe pak si trem, si gjallë jëri edhe nuk do shta mingutës Arvanitin cilin e përshëndes shumë po a i gjallë ka perspektive shumë po ndryshë edhe vokalistë shumë i mjëla po edhe qëllë e mishë në kumështin violin vish puna akordimit në në muziki kena ato tonat puna akordimit veshit mësme së të një mësme që akordu për ndryshë shumë vokalistë i mirë po dhe ma djeqe zhjusë dhe ma djeqe ne sa vjeqe? 13 vjeqe. 13 vjeqe. Ndoshën e porë, ku i konë? Sa vjeqe ki bosë? Ndoshën e porë, im konë 14 vjeqe gjysë ma dhejë me vlovin, u konë këntojnë atë ku, kënojke. Po, a? Bile, me ta ka dhuj shtos është. Po? Im kish pas morë gjumi të Euroklejnetit. Po, a? Pasha zotin. A, qa legu, që shkaj, muzik të ledi konë të... 14 vjeqe, më lalë, të mi, bu, dhe amanoa. Kish pas morë gjumi për kazana dhejë, dhe jatë besom, halo ku ta shëtë zotin e doshmes, ma bën a flejte, përja te, ku e konë të pinjë. Halo, zërë. Shumë jëri, lënë, shumë jëri. Dishka tjetër, a ki, a du me ekzekutu dishka, a shakim plan. Shka të kini qef ju, lënë. Dishka personale, ha? Shka të kini qef ju. Po, shka të kini qef. Okej, që të... Na, jemi për dhe gjust, për shikus. Po, bo. Edhe, shka për vendosim? Shka të dushti. Jo, në gjithë emnin. Nese ki qef me vazhdu, vëram ja dy... Ja, po, tashë rëmë, në jetit. Nuk u dzej, mi mshel këtë mërëm e pak lejnët. O, po, dhe, po që ato pata qef, edhe dëgjus me sigur i kanë qepet dëgju në zekutimin e të lejnëtit. Edhe, dishka, që i ndëgjuat rala, rala për mërë. Lënë, pas edhe që jemi në mujnë e mojt, me ditën e rafdishme të beteje se qa bratit, me leo lafdi për të gjithë të dëshmorët e Gjakovës, e këtë Kosovës, e këtë Shqiptarisë ku janë. Respekt për luftarët e UÇK-s, cilë të dhanë jetën, e jenë ka japin jetën, e pëndohët, isholla zvje puna me aprap, do t'i përshëndes për gjenarë gramafonin, valë e cila është e jona. Muli. Thank you.
Nga zemra, edhe nemin tim dhe stafit e Dyxakovës, edhe juve në dëgjuzve besnik, e falendroj shumë Adriatik Tik Lotën që në kanë nëru me pjesëmarin e ti, marin e ti në emision, si dhe djemë të orkestës, Orlandin, Penen, edhe Shpatin, Flamurin. Flamur? Skoka ku që zekri për nesë, është të përdi joni. Dalë falendroj shumë. Falënderit ty Talas gjithve. Në veçantë falënderit, falënderit Gjakovarëve, gjithë shqiptarëve kudo që janë me Kosovë, Shqipni, Malzi, Pashev, Medves, Bujanovs, edhe me larg këtë botë ku janë cilën kanë përkohë këtë jetën. Falënderit shumë. Ti ne ty dëshirojmë sukses dhe ndoshta kur thirrim herën tjetër, a pet në përgjigjesh. Sot kemi jetë. Gjakovës e kemi obligim ton. Tola,
diçka tjetër s'kemi, ja. Në të gjusë të ndëruar, ju falendrojnë që pa të dojme në të gju, ndoshta, unë e thashe dhe herë, kërkoj falje për komentet që s'ke mujtë me lëzhu, po më të vërtet ka qenë invazion i madhi komenteve, zdi s'kem zgjidhje, nuk kem zgjidhje. Edhe mi marrë dikon me lëzhu këto komente, nuk është po, në është, më të vërtet. Me gjitha ato falendrojnë gjithë që keni marrë, po. Mundi të falendrojmë që na dëgjuat, edhe që na shkruat, edhe që kem lënë pa gjum, e nesër humbni kush punën, që s'del punë, lejesh dërgoni fakturën aty Gjakov, na kreti ju materializohet. Natën e mirë dhe mirë u ndëgjofshim, edhe u pofshim javën e ardhshme. Kaq ish për sonte.